fshira dhe një vete, njësë sjeles të cilat përsënoj dhe lëndoj fëmijën fizikisht dhe emocionalisht. Këto sjele përfshin abuzimin verbal dhe emocional dhe kërcënime direkte dhe indirekte. Këto hyn edhe dhuna fizike, në për të cilën në kuptojmë goditjet, shtyrjen, ngacmimet fizike, shkelmimet, grushtimet e tjera. Kurse me dhunë psiqike në kujtojnë kërcenimet, fyrjet, etikimet, shantoshën, erogacionin, përhapjen e thashënjave dhe ngacmimin psiqe. Në mënyrë për të krijuar një mjedi shkollor i sigurt dhe mbështetës, duhet të ndërtohet me bashkëpunime të ngushta me organet përgjegjëse. Ne si shoqëri duhet i luftojmë këtë fenomene negative, siç është rosti i fushatësor ndal dhunën në shkollë. Ta ndërtojmë një shkollë pa dhunë sepse na duhet. Ndal dhunën në shkollë. Ndal dhunën në shkollë. Ndal dhunën në shkollë. Ndal dhunën në shkollë.